Të nderuar të praneshëm, një dita dhe mirë se keni ardhur në programin ton kushtuar 6 vjetorit të pavarësisë së Kosovës. Gjashtë vite shtet, identitet, kultur, dije, përparim dhe punë të palashme në ndërtimin e vendit tim Kosovës. Në këtë eveniment madhështor, përshëndesim të gjitha familjet e dëshmorëve, veteranët e ushtrisë qërimtare të Kosovës, invalidat dhe të gjithë ata që kontribuan në çfarëdo forme dhe mënyre për pavarësinë e vendit tonë. Urime Kosovë, urime Shqipëri, shqiptarësi. Nxënësit e shkollës fillore, në formë kori, vijnë me këngën Pa Kosovë nuk ka Shqipëri.
E Kosovë, unë ashtë të ytë po eshim për thonim poetët tanë. I falenderojmë nxënësit për këtë pikë. Në vijen, ftojmë në skenë nxënësin Fikret Kastrioti me poezin Kosovë Shtigjesh. Kosova, vendarje dhe vendarje geografike, po, vendarje dhe vendarje historike, që nga ujrat e kulluara të Ohrit, deri nga erësirën e minjerëve të Mitrovicës, që nga priqet e kaltërta të Ulqinit, deri në Qelekullën e në Fushën e Nishit. Po pra, Kosova, fushë e bekashme me fruta grunore, që bjerë, pranverës, e tëra nuk e modhe. Kosova me male këshnike, male të veshura me pisha e përdishte, që e rahin qielin me krash qipesh, që e dehin tjelin me aromë rëshiresh, që e dehin qielin me spadlin dëbore. Po pra, Kosova, krahin shqiptare që në fillim të saj, tokë e manastirit, e Prizrenit, e Plavës dhe e Kucis, tokë e legendave legendare të Gjergjelas Alis. Kosova, legendë mbetur në rukryqet e historisë. Kosova, gjithnjë ashtu si gjithnjë, me dhëmë të shrënguar e me shpirt të dhëmë. Kosova, ku shqiptarët flasin një gjuhë dhe dëgjojnë dy gjuhë. Kosova, gjithnjë ashtu. Falenderojmë Fikretin për këtë emocion të veçantë. Drama Murni i gjallë simbolizon sakrificën, guximin, por edhe fënimin e dashurisë personale për dashurinë kolektive. I ftojmë në skenë nxënësit me legjendën Roza Fati. O Zot, lërë të qëndroj ky mur, o Zot, dëgjoj lutjet tona. Murit përsëri rëzohet, nuk qëndron dot. Këtu ka një mëkat. Ky është një mallkim. Ky mur s'do të qëndroj kur në këmbë. Po, këtu ka një mëkat. Do t'i lutemi Zotit ton. O tokë mam, zbute zemërimin për bitë tu. Të kanë dashur të gjitha ata që kanë hequr, të duan më shumë fëmijët. O atë, lëre murin të rritet. Nëse zemërimin kendaj meje që erdha pa fuqishme, dije se të dua. Më falë o tokë nëse kam prishur trupin që më dhe. Ti pranoje duratën time o tokë. Ti erë e vjetër që sillesh rreth botës, zbut zemërimin tënd për murin më të ri që del përpara si një mburoje madhe. Mos si mundo dhe mos si brengos, sa ata nuk njojnë mund dhe breng. Në qoftë se ke zemërimin në mua, rëzom këtu përpara kunatave të mia e përpara kunetërve të mi, por jo murin që ngren ata. Ti pranoje dhuratën time. O djeli madh, mos u zemëro me njerëz të vegjël. Nëse kam kërkuar disa rreze më tepër prej teje,
dije se kam pritur vetëm pjesën time. Por dije tani, unë nuk jam vetëm. Kam shokun tim, birin tim, nale o djelë të mbrojnë për mjët që na lindën. Nuk është pa e lakmi të kërkojmë diçka prej teje. Prano dhuratën time, o djelë. Puna mbarë të revëllezën. Të mbarë pa shumë plak I mirë. Po ku ishit I të mbarën tonë? Ditën punojmë, natën shembet. A ditën rastosh do në fjallë të mirë. Qëto bëjmë që të qëndrojnë muret në këmbë? Unë e di, por e kam për mëkat ta them. Atë mëkat hidhen mbi kryet tona, se ne dëshirojmë që ta qëndrojmë në këmbë këtë mund. A jeni të martuar, o trima? A I keni të tri basha tuaj? Të martuar jemi, të tri kemi basha tona. Pra, në thuaj, që duhet të bëjmë që ta qëndrojmë këtë kështjel në këmbë? Në doni të qëndroni, lidhuni bes sa bes. Bashave, mos u rëfeni për fjallet që do t'ju them unë. Në shtëpi, mos u kuvendoni për fjallet që do t'ju them unë. Ajo nga të tri punatat që do të vini sër t'ju sjell bukën, ta mirni e ta urosni të gjallë në muret e kështjelës. Atëherë, keni për ta parë se murit do të zërben për jetë e motë. Bes. Bes. Besa bes. Vëllau I madh e shkeli besën, I tregoi bashës së vet. Dhe I mesmi e shkeli fjalën dhe besën. Vetëm I vogli e mbajti fjalën. Moj nusja madhe, mjeshtri duam buke uj. Besa nën, sot nuk mund të shkoj, se jam e sëmur. Moj nusja dytë, mjeshtri duam buke uj. Besa nën, unë sot do të shkoj të nëna, se kam parë një ndë të keqe. Moj nusja vogël, mjeshtri duam buke uj. Besa nën, unë vete, po e kam djalin e vogël, kam frikë se qanë. Shko, se ta shikojmë ne. Po, ta shikojmë ne. Po pse u ktheve? Dëgjova zërin e timbiri, kujtova se ishte vetëm dhe mendoja se po qante, prandaj u ktheva. O djell I madh, dëgjo, jep jetë foshnjës time. Erdhi. U vonova pak, më falni. Akuma nuk pas keni filluar? Çfarë keni kështu? Ky mur kërkoj një kurban të shtrenjtë, tepër të shtrenjtë. Amaneti Zotit ton, ne I dhan fjalën e besë njëri tjetrit se do të murosim atë që na sjell drekën. Erdha. E pash vdekjen me sy, rreth e rrotull. Por nuk besoj që të më merrte ka shpejt. Është kaq e bukur jeta, sidomos kur bëhesh nën. Një nën
e jetën të fëmijët e saj. E bukur brend, e bukur çdo gjë rreth e rrotull, gati si një ëndër. Kur gjen njeriun që do, kur ke në duar fëmijën tënd. Por, Dafi, Jo, mos thuaj asnjë fjalë. Unë e para kërkova një mur të fortë si kështjell. Kështjella mbi trupin tim u ndërtof dhe i mbile Zot. Mos u dëshpëroni, fjala thuhet vetëm një herë. Një lutje kam nga dielli që përëndon vetëm një herë. Mos më vrisni, gjysmën e trupit më lini jashtë. Njërin sy të shikoj bilin tim dhe njërën dur të ledhatoj. Ju lutem mos më vrisni, të qëndroj gjallë derisa të mundë. I falenderojmë shumë zënësit tanë për këtë interpretim fantastik. Kënga është vaji i burit shqiptar. Fyelli, melodia e kësaj kënge ftojmë në skenë nxënësit e shkollës fillore me një pikë për më mëdhenj. Sa bukur të dëgjosh fyellin e traditës shqiptare. Nxënësit e klasës 6A dhe 6B vinë me recitalin e tyre të bukur. Zgjohu Kosovë!
nga me shekuj, të njoh vuajtjet, gëzimet, vdekjet, të njoh lindjet e bardha. Ta di gjakun që të vlon në gji, dolgën kur të ronë netve të pa gjumta, e të shpërthej do si vulkan, më mirë se kush do tjetër të njoh, Kosovë, unë, birë ytë. Shohu, Kosovë, shohu, nëna ime e dashur, balli dhe emri i shkelur. Shohu oj, apo e tim, vaj e tim, apo e shese se t'i ka ngullur sytë, unë në zemër, unë në shpirt. Si t'i ka mendur duar të venit, të përqafuar unë, ashtë ty. Shohu, Kosovë, Ka tegët e mija të thyera, kush po dahë këtë qadër, kush po e le, që janë këto gjërë gjaku që po shtohen në përftyrën tënde, këto vare e murana që po zidhen vërdal, rreth shtëpisime. Shohu Kosovë, shohu, nëna ime e dashur, balli dhe emri ime shkelur. Shohu Kosovë. Sonte, vetëm beta, e në drejtë o borin, askush s'po në troket, askush më, thua vdekur ja marruar në të troje suka gjaku, Thua më shkrim burhisja e mbyllur dera e konakut, zgjohu, Kosovë, flok e hershme është i tim pëlcitur, bota në pyle të kollet. Kosova është zgjuar. Kosova tani është zgjuar. Duhet vetëm përforcuar rrugëtimin ton drejt dijes dhe integrimeve. Zënësja Arbina Borina vjen me këngën Oj Kosovë to Kastrioti. E ftojmë në skenë. Shqiptari të vërtet
këtë ndër. Zuar motra e vazhëni, zuar shtrejtën pavarësi, zuar shoke mi qasi, Kosova në shtetin matri. Zuar motra e vazhëni, zuar shtrejtën pavarësi, zuar shoke mi qasi, Kosova në shtetin matri. Zuar shtrejtën pavarësi, zuar shoke mi qasi, Kosova në shtetin matri. Zuar motra e vazhëni, zuar shtrejtën pavarësi, zuar shoke mi qasi, Kosova në shtetin matri. Kosovë to kastriote, më në fund të bekoj zote, sa bukur. Vanessa Prova, nga klasa nund të atë, do të vije para jush me një recital. Kush me thojnë e kush me damë, për mes thire shisterika, për të ngritur nga urejka, zituan ka zinin rrugën, me të liga, me të njeshta. Ti, hapë më shkritë tua, dhe ti të rezë drita, dhe fillove të qapitesh në rëpira historike, për mes përgjës gjaku shkove, për mes koska gjithë zinje, të mbajtën e u kujdesën bimë, me besë të rrëvija, dhe vrapove historisë, u rite, u burërove, me kurorën e lavdis, lamur, e kom, si dërove, në qepën bisha degra, të plagosën nga shdo anë, të mbajtën me sakrifica, ata që jetën e danë. U dhe dritë historie, implodën e lapidar, u dhe besë frimëria, u dhe emre shqiptar, emre tënë në këngë këndëm, dikush nën e dikush loke, dhe imbollëm degë e rënë, vaditur me gjak, e lotë. Sot, kalove një shëmjet, ku prapë bete si një poshnje, ke nevoj të mblidhen djanë, dhe pjanane i të thoshje. E një pi i boni bashkë, si kapedalet në mote, për flamurin, për Shqiponjen, e një të bëhemi tokë. Falenderojmë Vanesën për këtë ndjenjë të veçantë që solli në sallë. Tani, vije kënga e bukur shqipe, simboli e etnisë, vetë fati ytë. Djaleria, ata të cilët dhanë më të shtrenjtën për këtë ditë të madhe. Marshi UÇK-s! Soj në skenë, dëmësit e klasës, jam pjesa për. Zoni bashk me ne,
Ju falenderit nga zemra për këtë improvizim të bukur, emocional dhe shpirtëror. Falenderit shumë për pikë tanë. Aylin Mazvek vjen në poezi në turqisht. Huvatan hepinize. Yıkmak kolay. Gel yapalım. Canlara canlar katalım. Kardeşler düşman olur mu? Yeter artık uyanalım. Bu vatan hepimizin. Aç gözünü. Uyan da bak. Amaç bizi parçalamak. Lokma lokma kesip yutmak. Bu oyuna kanmayalım. Bu vatan hepimizin. Ben senin, sen de bensin. Et tırnaktan ayrılır mı? Canı candan bölemezsin. Biz kardeşiz. Ayrım var mı? Bu vatan hepimizin. Gerekirse canımızla, sulayalım kanımızla, kadın erkek kızımızla bu vatanı koruyalım. Bu vatan hepimizin. Kalplere barış yazalım. Teröre mezar kazalım. Uzat bana ellerini. Asırlar öncesi gibi. Kardeşten düşman olur mu? Gel bu oyunu bozalım. Bu vatan hepimizin. Aktivi i Gjuhës Shqipe ka organizuar një konkurs për ese, poezi, me temë për pavarësinë e Kosovës. Tani është rradha për të shpallur nxënësit fitues. Dhe nxënësit fitues janë këta: Lumbard Halit Jahab, Enes Shkurti dhe Albina Sokaj. Kërë në skenë, drejtorin e kolegjit Murat Çoban për shpërndarjen e dhuratave për nxënësit fitues. Shumurime për fituesit tanë. Elma Turguti, Aida Turguti, Erjona Berisha, Islam Muji nga klasa 9B, vinë me recitaljen Vargje nga Bariu. Digju, o qiri, diri në agën e mëngjes të ri. Digju, diri sa ljapsi me shkop, ta ndëroj sërish i vetmuar i bari. Edhe nëse ljapsin në vend të bojës është pushur me gjakun e trupit tim, vargjë që shkroj me të, një dit botës do t'i sjellin gëzim. Mos keni frikë nga shkopi me cilën ditët e çobanis i kam jetuar, nga stanet e mora për të mbrojtur, e jo për të sulmuar. Është bon të hapë shpus në kullosat e fushave, kur etja trupin të djek. Prandaj, ju më gjita majar të maleve, ku burimet shterojnë për jetë.
Për të kuptuar se çdo në fush, duhet të vështrosh nga lartësit, por as majat e maleve nuk janë të tepisura, aq sa na gënjejnë syt. Vetëmi, e ndjeva në zemër, kur njerëzit nuk i takohen. Por atë që më mësoi vetëmia, nga njerëzit kur nuk e mësova. Kam duruar në zemrën time dhimbjen më të rëndë se bjesha. Unë, bariu i vetmuar, që vetëmin kur nuk e desha. Në mungesë të qahut, edhe gjatori kam shirë. Në shtëpinë e poshatisur, edhe ajduti është i mirë. Edhe nëse qeni me ujkun, fare fis mund t'jenë, i pari sulmon të dytin, i cili dytin rotull tupe si vjen. Qenin se trafton bariun, që a jep ujin e bukën. Për kur barin bën uqër, kush mund ta ruaj tupën? Me vetë prat në vret, që unë përrua nga vretëria a vetë. Një punere me mbajt jafët, dhe përgosë një kënë vërtet. Drejta së mundja i ta. Zotni, si s'mund të jesh më mbret, se ditë që asosur. Atëherë nga shati deti së dëroj, të cilën i mjetë nga qëlia. Aman, mor doktor, më faqë që kuajtë për shkak të gabiret të mia. Më faqë që sa puta dorës, me të cilën mjekohen vretëria. Jo, zotni, i ta mjeku, falje kërkoj një vetës, që pa i laqë të i të një të jetës. Jetave të sidoj në botë, që njerëzit tua putin dorën. Zemra më të aduroj vuajtjen, më shumë se të aduron vetin kuronën. Por, si mund të këndoj Bilbinin, në jetin ka pas mërsora? Jo duke mbledhur, por duke zbritur arijet e vërteta. Po si hoqëm gjërat e huaja nga vetja. A mund të jemi vetvetja? 1-0 mbas njëshit. Vlen më shumë se papunësi 0 para ti. Para dhe mbas, nga fjallori i zemrës, fare do t'i heqe, do t'i fshirë. Atje ku fruta ka në formë të njëjtë, e shije të ndryshme, atje do të arri. Atje ku mjajti adhurushëm, ëmbëlson që në sinës, bëhe një poqa e zemra. Atje edhe të paditurit e kuptojnë, se që nësia përbëhet nga 99 emra. Atje ku qumshti për jetësi spije, veç e vërteta shijet. E këtu, kur qiriu na fal dritë, tretet e shkrijet. Ore, qëfar të bëj që dytëria për më shtot, por budalluku s'po më paksot. Po e lopësit për më shërot, qiriu për dyllit parë qotë, e ogu i mëngjesit po afrot. Më duhet të marë sëri shkopin, se këmbonat e dele për mëftoj. E ju merë një forëzit e mija se një dit në botë të gëzoj. Këtu unë jam veç një bario njerëzit e mi. Këtu edhe po t'i kem të gjitha, pa juve prap ndjeve të mi. Këtu pa shkopshin, atje mos ndofshin. Në pafshin. Bariu, figur tradicionale, ku shka qenë bari, osa bukuri, për jetimi veçan. Faleminderit shumë zënës. Zënësit tanë janë përgatitur edhe për humorin shpotitës. Zgjimi, kastrioti dhe djari vim para nesh me humorin profesori. Alicia, e mirë? Mirë, falenderit, të si e? Mirë, falenderit, mirë. Nona në qyshe ki? Beso se mirë. Blaznia, apo të shkruen? Po, shumë. Për, a më nëzite? Jo, pse? Pse, as ka deka? Jo. Për shka një boti franqut kështu, përësh, profesori. Vesh mirësie. Kështu, përësh, apo të ditë, qëpar problemi kiti me t'jonin tem dhe smire? Jo, unë nuk kom probleme to, po e ka probleme mu.
Besmiri është shumë arrogant, a I ka një shkoj atyre një. Kretë për mjetë e klasës qaj për ti, se ki maltretor se da shumë një dhunshëm. Shishi, mas pori kitë gramatikën digi-bigi, putali dhe shpull, tri franqudin italian bëj. Edhe, apo me ditë, pse ja ki qiti tjoli dhe më kërapë në geografi? është e vërtet se ja kom lënë nish në geografi. So ja kom po një pite shumë elementare, edhe Besmiri më kam përgjigj në mënyrën më banale. Po. Qysho, ajo pyetje? Që qysh? Besmir, me kam kufizot Kosova? Kosova kufizot me Greqin, Italin, Bulgarin, Pishkup Italena, edhe Penish Italena. O, Daonsha, Ljoqen, Daonsha, shka bërë të gabim që do të profesor? Gabim total. Qysh janë hortat? Kosova kufizot me Shqiprin, Sërbin edhe Mitrovicën Veriore. Mitrovicën Veriore? Shuajti, Mitrovicën Veriore? Po qështë janë hortat? Une ti shtjeli ato horta, malush, profesor. Ti. Dhe prizreni moni Shkoder, hajde prince të kamotër, mere shkupin e të dodën, e ullqinin kumanovën, e vjen Durësi e Tirana, Se në këtu s'bashku të trina. Profesori, e më shmindrëni hortat si qeropat. Me Besmirin kemi edhe një problem. Ku ka qenë një muaj që nuk ka në shkollë? Besmir, ka të provit ku ki qenë? Jem ka në burg të provës, me vetë vendosë me gjëmë. Pse je ka në burg të provës, Besmir? Se, paj Kosova që plirije, do këtu shpije një berak, u qekeja paska hije, para depot e regjak, rëvë Kosova Republika. Jo përqej, po qëti e vilodit të me Besmirit, pesudit, të këtejnë, në punë vitit jam bjullë 5 geografi. Sa bojnë në 7 e vri? 30. Matematik dëshbollë ato, hajde. Sajlësh, të shpat. Që të dite që ma gjimu punë nalë të pushtë ditën poshtë nalë, 30 euro të lutma. Pse 30 euro? Parët parush. Qëne, gjorit që më gishtimi dhim kryt të shpia të në ditën të doj, 20 edhe 50 euro. Unë veç 500 euro I kom. A njësë kësaj? Po, të jo. Që t'jam njësë s'kom tima, Diqë atë, Falendrojmë zënës I kanë për këtë pikë humoristike. Ballja tradicionale shqiptare ka qenë gjithmonë simboli bashkimit, guximit dhe krenarisë. Sepse me shqiptar tim gjallëthemi edhe këngës, luftës, pushkës, por edhe kërcimet. Në mos më besofshit, dishni pranëvjerë. I ftojmë në skenë zënësit, Faik Rekatati, Jashar Celina, Edin Shantiri, Arjanit Babaj, Dreni Uka dhe Edi Gurmani.
I falenderojmë zënësit tanë për këtë ballë shqiptare. Zënëset Anesa dhe Ebru kanë përgatitur një këngë turqisht të titulluar Ah Boja Çekilmez. I ftojmë në skenë. Zënësit tanë vinë me këngët S'ka me Shqipën tonë. I ftojmë në skenë.
Anita Shuki, nga klasa 9B, do të vije me këngën Afritet Papajësia. Këngë që je fan edhe sot, se të pyetja është shumë integruese.
Falenderoj Marindën për këtë këngë të bukur. Në vijim të programit, nxënësit e klasës 7A vinë me një vode tradicionale shqiptare. Shikim të këndshëm.
Bravo.